Dhjetra familje në fshatin Gurre Madhe në bashkinë e Klosit janë pa ujë vaditës prej vitesh. Banorët e këtij fshati thonë se për pak investim kanali vaditës i tyre është jashtë funksioni. E njëjta situatë është edhe me ujin e pishëm. Banorët shprehen se nevojat më bazike të tyre nuk po plotësohen e në këto kushte jeta e tyre aty bëhet shumë e vështirë. Ata shprehen se edhe rruga e fshatit në Gurre Madhe është me shumë probleme, pasi në disa segmente është gati e pakalueshme. Vetëm pak metra janë shtruar me beton në disa malore, por pjesa tjetër vijon të jetë problematike për drejtuesit e mjeteve. Problemi rrugës tu o mizere, si që kanë tu kohen verit, onë dhe sëtë, s'ka vëmë kush durbim për votime, u lungë shën kratë për votime, në tesën e hikin, s'pët kush për dama, në botë. Ka në të shuë, ka e dile pata shavur, ka të të kanë hikë, asë gjënë. Problemi është edhe i ujtë, pishëm, edhe i vaditës. Të dyja gjera gjënë, në legjën duhe. Ujtë vaditës edhe ujtë pishëm, që nuk ka vëmë kush durë në botë. Mund të jenë rreth 140 frymë që morin ujë vadisë për vadit perimet e gjënat, për 1500 metra tub nuk ndohet kanali. O nuk vjen në fund korrikut ujë, jo sot. Edhe në fund korrikut nuk ve ujë tukë në. Sa një vend që atje që është shem, asë nuk në interesohet kush për atë botë. Nuk ka bashki, vetën se vinë, morin vodët të se në hekin. Rruga është mizerje. Që dhe i këtu ka ardhë me beton, dhe i këtu. Këtu erdhën zjedhe dhe ndërprej, tani kjo thotë dhe të bëjmë asfalt. Kjo nuk e boni edhe ma zhavor, jo ma asfalt. Këtu nuk ka rrug, uj, drita ka. Pra, kjo është situatë dhe fshatë. Fshatë është shumë shumë i varfër. Problemi rrugës këtu në fshatin Gurre Madhe, onë si që shë vetë, nuk ka si lë investimi këtu. Janë hethë qakull, janë hethë, janë botë ca riparime të vogla, këtu nuk ka si lë investimi. Vetëm për rast të fushatës kanë hethë nëjë diçka, kanë bënë nëjë punë, e bënë një bashkia e kaluar ca copa me beton, tani këtu s'ka si lë, nuk vetë dërë kush fare, zero. Rrugë, infrastrukturë s'ka, ujë vaditës nuk ka, këtu s'ka si lë perspektive për një njërë të tri. Këta njërës nuk kanë asilej perspektive për jetes. Tritë jënë largu, edhe këta njërës që kanë ngellë këtu e shëfë vetë, aktualisht e si janë gjendja. Asë qeveria, asë bashkia, asë bo asilej investimit, zero. Banorët kërkojnë që edhe në fshatin e tyre të investohet dhe pushtetarët aty të mos shkojnë vetëm në fushata elektorale.